Për sulmin e Banjs, Kosova kërkoi disa herë nga ndërkombëtarët që ta sankcionojë Serbinë. Deklaratat e liderëve shtetërorë kosovar për ndeshkime ndaj shtetit serbu bën nga distanca pasi që nën muaj nuk pati ballafaqime në tavolinën e bisedimeve në Bruksel. Por anipse të mërkurën ka nisur rundi i ri në dialogun Kosovë-Serbi, nuk pritet të ketë një diskutim të tillë për Banjskën në kryeqendrën evropiane. Profesori kriminalistikës Fatmir Çollako nuk sheh gatishmëritë të Beogradit zyrtar për të folur për sulmin e 24 shtatorit të vitit 2023. Edhe ky dialog do të ketë epilogun e njëtë si dialogjet ose bisedime deri tanishme, kurse rasti i Banjskës është shumë sensitiv, rast shumë sensitiv për Serbinë, sepse Serbia di që është fajtore kryekput në këtë rast dhe rast e tjera në gjashme, prandaj edhe do t'i shmangët vuqiqi temës së ngjarjes së Banjskës. Skeptik se do të flitet për këtë çështje në kryeqendrën evropiane është edhe njohësi sigurisë Nureddin Ibishi. Tash koincidon edhe një vit pas kidnapimit të tre zyrtarëve policorë, edhe ajo çfarë ndodhi mbajtja e tyre me gjithë asaj intervencën që ka ndodhur, pra provokimet e vazhdueshme që nuk po zbuten tension, po jo në atë nivel çfarë ishte para 9 muajve dhe 1 viti, por realiteti është që akoma ka koncentrim të forcave armatosura të Serbisë aty, ka akoma provokime pra nga vullini. Qeveria e Kosovës për TVN ka konfirmuar që në rënd dite në takimin e nivelit të lartë në Bruksel nuk do të jetë sulmi 24 shtatorit i vitit 2023 në Banjsk të Zveçanit. Ndërkohë përgjegjësinë për këtë sulm ka marrë Milan Radojčić, i cili bashkë me grupin e tij para ushtarak serb vazhdojnë të jenë të lirë.